shumë prej tyres do t'ule në bankat e shkollës. Fëmijët e komunitetit rom në Vlorë ende s'kan marrë atë çka ligji parashikon për ta, mundësi arsimi e tekste shkollore falas. Ke vajtur në njërë në shkollë? Po. Do vesh në shkollë? Po. Do që të vesh në shkollë? Po, do. Po këtë vit do vesh? S'kemi libra. S'ke libra. Për prindrit, pamundësia financiare për të pajisur fëmijët me libra është shkaku kryesor pse i mbajnë larg shkollave. Ata kanë kërkuar të tërheqin libra falas, por ju është thënë se nuk mund t'i përfitojnë. Ne kemi dëshirë t'i çojmë fëmijët shumë në shkollë, por nuk janë kushtet. Që t'i çojmë fëmijët në shkollë, se janë pa punë, pa asistencë, janë të gjitha kushtet nuk i kanë që t'i çojmë në shkollë. Kemi vajtur për librat na kanë thënë me lek. Këto s'kanë që t'i blenë librat, edhe jemi këshu, ja dhe i qojmë fëmijët edhe si qojmë dot. Vala dite shkolla, ki qova të dokumentat, në të bëjnë 18.800, plus 10.000 lek dhe kontribut, 28.800, e mila se sjelun e mbajnë shpidhash. Pra ju nuk e quat? Për ku da qoj, s'kam lek. Rozana Kumozi prej vitesh merret me këtë komunitet, veçanërisht për fëmijët. A ju sqaron se plot 50 emra fëmijësh të këti komuniteti, janë dërguar dhe këtë vit për drejtorisë arsimore në Vlorë. Me qëllim për të marrë librat falas, por s'ka marrë ende asnjë përgjigje nga institucionet. Por shqetësimi i momentit në këto ditë është vetëm librat shkollor. Të gjitha familjet që unë kam në pikën e riciklimit dhe në këto momente rom dhe egjiptian, të përfaqësuar si rom dhe egjiptian, janë të gjithë të pastre, janë të gjithë të pashkolluar, janë të gjithë që fëmijët e tyre kanë dëshirë të shkojnë në përshkolla. I kam organizuar që të gjithë. Gjitha emrat i kemi dorëzuar tek organizata për të drejtat e fëmijëve, të cilët do t'i drejtonin tek drejtoresha e arsimit. Shpresojmë që të marrim librat. Disa prindër kanë shkuar dhe në përshkolla, u kanë thënë që libra pa lek nuk ka. Pjesa dërmuese e romëve jetojnë duke mbledhur kanaça apo plastik. Shumë pak prej tyre e përfitojnë ndihmën ekonomike me vlerë modeste të 3200 lekëve në muaj. Në një kohë kur kostoja e librave për vetëm një fëmijë varion nga 2800 në 4000 lekë, pa llogaritur këtu fletoret e mjetet e tjera didaktike, aq më pak peshmbathjet për ta.